i akuzoi për loj, reagoni Lir Shaqiri për shtazanin e Angel me DJ Dax. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Angel dhe Arbër Gumenishta, DJ Dax do të bëhen prinder dhe ky lajm i surprizoi të gjithë, pasi moderatorja e mohonte kategorikisht deri dje, mirë po një nga personat që është habitur më shumë duket se është fituesi Big Brother VIP Ilir Shaqiri. Balerini ka qenë një ndër kritikët dhe mos besuesit më të mëdhenj të marrëdhënies Angel Dax, teksa shpesh është shprehur se marrëdhënia e tyre ishte për vëmendje dhe loj. E po ja, ku i jemi 6 muaj pas Big Brother dhe çifti tashmë pret një fëmijë. I te kaluar parashikimit, bravo ju qoftë, ka komentuar Liri në video në të cilën çifti njoftoi shtatzaninë moderatores. Po ju ndjeni si Liri pas këtij lajmi? Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.